Korça ICT Academy do të çelet këtë vit në qytetin e Korçës për të gjithë nxënësit të cilët pas përfundimit të klasës së 9 kanë dëshirë të mësojnë mbi gjuhët e programimit, por edhe të argëtohen. Ky do të jetë një program 3-vjeçar, regjistrimet për të cilin kanë filluar është shprehur kryebashkiaku i Korçës Sotir Aqfilo gjatë një takimi me nxënës të cilët kanë përfunduar këtë program nga Kod Albania. Ai ka bërthirrje të gjithë atyre që kanë përfunduar klasën e 9 që ta shohin me prioritet këtë program, pasi është një mundësi shumë e mirë për përfitimin e një profesioni nga më të paguarit në ditët e sotme. Është një projekt që është pjesë e programit madh të bashkisë për shndrimin e qytetit të Korçës në një qendër të rëndësishme të teknologjisë të informacionit dhe të komunikimit, me qëllimin final që ta përdorim teknologjinë dhe mundësitë që ajo krijon për të krijuar hapësira dhe mundësi pune të mirë paguara për të rinjtë dhe të rejat e Korçës që të kenë mundësi të aksesojnë dhe të punojnë për tregun global, për tregun ndërkombëtar, pa që ne nevojshme që të largohen nga qyteti ynë. Ky program i bashkisë ka brenda tij shumë projekte që targetojnë grup mosha të ndryshme. Projekti që pjesë e cilit është edhe aktiviteti sotëm, lançimi i tij është Korça ICT Academy, siç thash, i cili targeton nxënësit që kanë mbaruar klasën e 9 dhe do të fillojnë tani gjimnazin. Është një program i cili ka një kozgjatje 3-vjeçare. Pra do t'i shoqëroj këta nxënës që do të fitojnë për gjatë gjithë periudhës të gjimnazit. Projekti ka dy komponentë, një kamp veror, i cili do të jetë për një periudhë rreth 2 javore, në secilin prej viteve. Për këtë vit, për vitin 2022, do të jetë në periudhën nga 18 deri në 29 korik. Dhe përveç këtij kampi veror, pastaj do të ketë edhe një ndjekje gjatë gjithë vitit nëpërmjet projekteve të ndryshme që do të zhvillohen online. Aida Mehmet, njëra nga vajzat e cila tashmë ka përfunduar këtë program, tregon për eksperiencën e saj, si dhe ju bën thirrje të rinjve që ta ndjekin këtë kurs i cili do u hap mundësi mjaft të mira punësimi. Kam qenë pjesë e programit 3-vjeçar Kod for Albania, pavarësisht se në fillim isha pak e dyzuar të aplikoja apo jo, duke qenë se nuk isha njohuri në programim, pavarësisht se hym me njohuri cilat mund të ishin të pakta ose nuk mund të kishim njohuri fare në programim, ne dolëm pas 3 viteve, me njohuri të cilat ishin mjaft improrse, mjaft të nevojshme për ne. Unë të paktën jam shumë e kënaqur që kam marr pjesë, sepse më ndihmoi shumë që të zgjedh degën time për të ardhme, sepse nuk isha më dyshime se çfarë do vazhdoja, duke qenë se e kisha zgjedhur dhe programi Kod for Albania më ndihmoi jashtë masë. Do i sugjeroja të gjithë të rinjve që mbarojnë klasën e 9 që të aplikojnë, sepse është një mundësi e cila nuk duhet humbur. Edhe të tjerë të rinj të pranishëm në takimin me kryebashkiakun Filo treguan mbi eksperiencën e tyre gjatë 3 viteve, duke u shprehur mjaft të kënaqur që zgjodhën këtë program i cili u dha njohuri mbi gjuhët e programimit, çka është një profesion mjaft i kërkuar dhe i paguar në ditët e sotme.